Vazhdon ende që tjetë situata e rënduar, fluturim? Zakonisht, zjarë ju shua, ka mrem natën ju shua, se temperaturat u hullun, gjendja është normale tani. Pro demet janë të pallavorishme. Sa dit ka qenë Palermo në flakë Sicilia? 3 dit. U doq, aty hyri dhe në qytet, që u doq një autosalon me makina, që u doq në këtë dinë i pat video, ty u doq në të gjithë makinat. Pra shpërthyen të gjithë makinat që kanë qenë salon? Po, gjithë, të gjithë. Po kjo video është e vërtet, kjo video që shohim ne tani në këto momente? Po, është e vërtet, është zjarri afër autostratës, që autostrata do pastaj ju blokua. Okej. Pra është kjo është autostrada që po flasim, 10 km larg fshatit Arbëresh. Pra kjo video, miq, është e vërtet. Vetëm ta dëgjojmë pak, se çfarë thot vajza, u thon me nënën e saj. Pra, sigurisht janë reagimet e saj të për shkak të flakëve që janë në dy anët e Karexhatës, sigurisht që ajo është e shokuar, pra thotë o Zot i madh. Kjo është e vetmja gjë që shprehet në video në fjalë, po shihet që ajo është duke lëvizur me nënën e saj, ndoshta është duke u larguar në një zonë tjetër, por bëhet fjalë për zonën e autostradës, autostradës që po na tregonte edhe fluturimi pak më parë, një autostradë që është vetëm 10 km larg fshatit Arbëresh. Vatra të ndryshme zjari, por 3 ditë që zona e Sicilis dhe Palermos ka qenë totalisht e glabëruar nga këto flak. Po fluturim.